Adik Rasta, mirë se merrte në studion e lajmeve Tagon Channel. Ah, po është kënaqësi e madhe. Pastaj ne kemi patur disa predispozita për të takuar në studio lajmesh, por nuk ka ndodhur, kështu që unë kam bërë diçka dje, qoftë nga dëshira, qoftë nga nxitimi që kemi ne njerëzit e ekranit. Padurimi është karakteristike jone. Në faqen time personale në Facebook kam postuar atë që në fakt do të ishte një ekskluzivitet e ditës së sotme. Një pjesë e mirë e shqiptarëve din, por ndërkohë që ne flasim, un kam postuar që do të jemi në këtë intervistë dhe ka njerëz që ende nuk e besojnë që ti do të jesh këtu. Jemi live, Adik Rasta, drejtori artistik i Agon Channel. Publiku, mungon publiku në këtë rast. Adi, okay, le ta nisim kështu. Tashmë e din gjithë shqiptarët, sot është folur shumë, do të jesh pjesë e Agon Channel. Po pra, më kanë ndodhur vitet e fundit që vjen një moment kur përfundon një stin televizive, përfundon një stin e pushimeve, fillon një periudhë re. Televizionet e vogla të reja, radiot e vogla të reja, radiot ambicioze ose televizionet ambicioze, jo megalomane, janë gjithmonë, kanë qenë për të gjithë punonjësit kudo në botë shtysa shumë të forta. Kështu që për të realizuar disa projekte të mira, për të punuar me ju, me kolegë që e ndjejnë punën me kënaqësi, edhe për të ballafaquar fort me një sfidë gati të brendshme substanciale, vendosa që të marr një vendim që e konsideroj një vendim të rëndësishëm në një pikë të rëndësishme të karrierës time për të punuar në Agon Channel. Në fakt, unë e mirë kuptoj si Sonil, ashtu si kolege ime Moza Picari që kemi nisur që në shkurt këtë sfidë. Dhe pse ja ime ishte më shumë për publikun, sepse sepsen e kuptoj, e mirë kuptoj, do të kisha dashur ta bëjë më herët. Ti pastaj di dhe informacion të detajuar e të veçantë raport me gjithë dinamikën që zakonisht në marrëdhënie me pronarët e medjave nuk është një dinamikë e thjeshtë. Por në qoftë se dikur në Shqipëri ishte shumë i apasionuar për televizionin dhe nuk është më, unë konstatoj që Francesco ka të njëjtin pasion të çmendur të një njeriu që kërkon perfeksionizmin dhe që dëshiron të bëjë televizionin. Tani, për ta bërë televizionin, ti duhet të gjesh disa njerëz televiziv, të cilët nuk mund t'i gjesh në minier, as në rrugë duke ecur. Do t'i gjesh nëpër televizionet, në televizionet të tjera. Kështu që nuk mendoj se do të duhej ta ngjyrosja largimin apo ardhjen në Agon Channel me ngjyrime melodramatike kot më kot, është një shtysë e fortë, është një kënaqësi e madhe, është për të realizuar gjëra të mira. Shpresoj shumë që në mekanizmin, analizën time të kem patur të drejtë. Ka qenë një analizë jo e thjeshtë për të bërë në një kohë të vështirë sipër mediat. Në headline-in e bërë sot nga Moza Picari ishte shkruar në rotacionin politik ndodhej një rotacion i rëndësishëm edhe në botën e spektaklit, megjithëse nuk i përket vetëm spektaklit. Që do të thotë vendimi yt i kushtuar jo vetëm nga pasigurit e brendshme apo nga dilemat e brendshme, por sigurisht edhe nga një zhvillim i jashtëm. Ka patur shumë thashë thethnaj që ka rrethuar Adik Rastën përgjatë kësaj periudhe. Ka patur të vërteta brenda saj, shpesh aludime që edhe mund të kenë lënduar. Me thënë të drejtën, jo, nuk ka pasur diçka që të më ketë lënduar. Në përgjithësi, ato që dëgjoj për veten janë gjëra të zakonshme të njeriu i cili ka kaluar një periudhë të gjatë jetës vetë duke punuar në radio apo në televizion. Qëse ti referohesh diskutimeve të gjalla që një kolege ime e BBC-s e konsideron si një zhurmë që bëhet në atë që quhet the media bubble. Pra zhurma që bëhet brenda fluckës së medias amplifikohet dhe ne çoç kujtojmë se ndodh. Por në fakt për publikun nuk është ndonjë ngjarje e jashtëzakonshme. Është vërtetë, më shumë është një lloj dëshire për ta mitizuar, le të themi. Ndoshta njerëzit kanë nevojë edhe për diçka të tillë pakapshme, nuk e di. Po, domethënë diskutimet që u bën ishin diskutime që bëhen gjithmonë në ndryshime të mëdha, institucionet ne natyrisht dhe ti dhe shumë të tjerë kolegë të mi të cilët unë i respektoj dhe i dua, janë diskutuar për ngjarjet që kanë të bëjnë me fushën radio-televizive në vend, ku me ndryshimet politike pritën dhe ndryshimet të këtyre institucioneve, të drejtuesve të tyre, të strukturave, të energjisë, të ndryshimeve normale të pritshme. Kështu që një nga kolegët, një nga njerëzit, një nga emrat që në këtë thashë e themnaj karakteristike të Tiranës, e cila në një kuptim nuk ka ndryshuar, vazhdon të jetë, po a që luajtur mend sa gjithmonë për të turbulluar në një sens jetët e njerëzve, për t'i bërë emra në tavolina të mëdha e të vogla për interes ose jo,
Mua nuk e konsideroj që ka qenë një ngjarje e jashtëzakonshme. Unë nuk kam pasur asnjë lidhje me intensitetin më të madh sepse tash është e mbarë shtëpia kudo. Askush nuk ma ka kërkuar mua radio televizionin si drejtor dhe unë nuk kam pasur asnjë qëllim që të punoj aktualisht. Madje sot ke shkuar edhe më tej. Mund ta thësh edhe ke provokuar. Asnjë kryeministër nuk do të më afronte mua postin e drejtorit të radio televizionit publik shqiptar. Kjo është plotësisht e vërtet për mënyrën se si e ndërtoi unë komunikimin. Një kryeministër nuk mund vendos një njeri gjysmë të luajtur mënç në si drejtues të radio televizionit, i cili në një ditë të bukur, kur merr një mesazh nga ato mesazhet skandaloze që kryeministrat dërgojnë, rëndom dhe në një konferencë për shtyp ose në programin e vet, thotë që kjo ka ndodhur, kjo ngjarje ka ndodhur, e lë të gjithën dhe kthehem në qetësinë time apostolike për të ndjer i qetë dhe i dashur dhe i shtrenjtë. Në këtë sens, them unë do të kishin guxuar shumë. Ka shumë dje me vajzë. Po të të kishin propozuar. Do të ishe të nduar? Do të kisha bërë. Atëherë pse agon Channel? Por jo në pyetjen e asaj, jo me përgjigjen që më dhe pak më parë, që ishte politikisht, televizivisht, në gjithë kuptimet korrekte, por më shumë me idenë edhe të tjetrës. Përposa qenie televizive, që shpeshherë duket sikur jetojmë në një realitet virtual, jemi qenie njerëzore, kemi ndikimet tona. Mua më ndikon shumë në vendimet e bashorti, jo ndikon dhe bashortja. Ka miq të afërm. Kanë qenë shpeshherë presionet e të vogla që mund ta kenë vështirësuar zgjidhjen e Adit në funditë, sepse është përfolur Agon Channel edhe më herët. Unë kam parë gjë si është vërtet, është vërtet. Për hir të vërtetës, Beketi është qasur me shumë efuzion, karakteristik të një njeriu që kuptohet hapur që pas ka patur një pasion të madh për televizionin. Po ta shohësh me vëmendje, studiot e mëdha, ambientet, mënyra se si është ndërtuar e gjithë ky ambient, të lë të kuptosh më njëherë që njeriu është serioz për investimin dhe që dëshiron të bëjë një gjë. Mirë po, ti e di më mirë se kushto dhe shumë të tjerë e din që në përgjithësi është e vështirë për të marrë vendime të forta dhe të menjëhershme. Nuk është e vërtet që merren lehtësisht, por në të njëjtën kohë për disa njerëz nuk është e vërtet që nuk merren fare. Si më thon, më pëlqen të ndryshoj, un kam pasur përgjithësisht kontrata relativisht të shkurtra, kur në një ditë të bukur 31 prill mbyllet një nga kontratat më të rëndësishme të jetës time, që ishte kontrata me BBC-n. Morëm dhe avionin gjithë leze dhe erdhëm në një vend me diell për të vazhduar jetën tonë këtu. Çdo gjë tjetër do të duhej të shihej në një sens më njerëzor dhe natyrisht brenda profesionalitetit o profesionalizmit të kërkuar. Unë pavarësisht shumë paturpësisht të pa refuzueshme, kështu e ke thënë, mos gaboj. Shikoj, ka patur miqë shok të dashur që kanë qenë kundër kësaj këti ngacmimi humoresk timit për të përcaktuar ofertën si paturpësisht që vinte në fakt nga italishtja spudoratamente stravagante. Që të ngëllon në më... Që në fakt është shumë simpatike që të thua që shko, unë vi, po dhe më dhe nuk vi si gjithë të tjerët, sepse 1, 2, 3, 4, 5. Në këtë mes, është një univers mardhënjesh që fillon me respektin, fillon me simpatin, fillon me kërkesën, fillon me emocionin, fillon vazhdon me paran, vazhdon me interesin, vazhdon me ballafaqimin, vazhdon me projektet të mira ose të këqija, të rëndësishme ose jo, të suksesshme ose jo, dhe pastaj krijohet ajo që quhet një marrëdhënie e qëndrueshme. Marrëdhënie e qëndrueshme, të cilat në Shqipëri kurrë nuk kanë qenë domosdoshmërisht definitivisht plotësisht të qëndrueshme. Janë gjithmonë të fyeshme, janë gjithmonë të shikueshme, të analizueshme. Nuk ka ndodhur asgjë e jashtëzakonshme. Si më thon, më pëlqen televizioni. Ka diçka të jashtëzakonshme në këtë histori. Ka diçka të jashtëzakonshme. E jashtëzakonshme qëndron faktin që po flasim me prezantuesin numër 1 në Shqipëri. Një ndër gazetarët e vjetër, një figurë pa konkurueshme e medias, edhe erudite, shumë dimensionale. Pra nuk i përket vetëm spektaklit, edhe gazetarisë fort. Më vjen në mendje edhe show-u i famshëm në Pallatin e Kongreseve ku zbrita, le të themi, edhe në një domen të diskurit politik që deri në atë kohë nuk ishte prekur nga njerëzit e sërës. Pra, bëhet fjalë për një njeri të jashtëzakonshëm, i cili në një moment vendos të nisë me shtatorin në një rotacion politik, në një kohë krize, krizë financiare, krizë mediatike, pikërisht në një televizion i cili her pas here, unë e pash edhe në intervistën e sotme, konsiderohet si një televizion ende për të bërë i njohur. Kështu që diçka të jashtëzakonshme dhe historika. Në qoftë se e lexon kështu, të falenderoj me gjithë zemër, në profesionin ton
Une kap veten shpeshherë që dëshiroj që disa njerëzve që i çmojnë në sferën tonë, dua t'i them fjalë shumë të mira, të falenderoj për dashamirësinë e gjithmonshme që ti ke pasur në adresën time. Natyrisht që ballafaqimi Zonila është i fortë. Është një ballafaqim kokfort. Programet televizive kanë një proces krijimi shumë të komplikuar. Dhe vitet kalojnë ndërkohë, nuk kemi më 22-23 vjeçar. Kam 25. Po, kam momente kur ti bën ato pyetjet e forta ekzistenciale që çfarë dua këtu dhe pse kam ardhur dhe çfarë kam ardhur të bëj. Natyrisht që nuk do shtijem në top dhe nuk ka pretendime që do t'i jap një kthes tani mentalitetit televiziv në Shqipëri dhe të ndodhi një gjë që nuk ka ndodhur ndonjëherë. Por u mua më takon të them që çdo njëri nga ne i cili shkon në një televizion të madh ose të vogël, shkon për të bërë gjëra të mira televizive, të vërteta, shkon të ndikojë në publik, shkon ndryshe nga shumë të tjerë që tani bëjnë vetëm egzaltimin socio-emocional të publikut, do kisha dashur shumë të merrja pjesë në edukimin e tij, se ka një çedukim të përgjithshëm, ka probleme të mëdha të strukturës së sjelljes në Shqipëri. Kështu që motivi ynë i punës është aty dhe më lëni t'ju them që këtu futemi të gjithë një grupim njerëzish të cilët jo rastësisht punojnë në radhë televizion për pasionin e tyre, për vlera të caktuara në komunikim, për aftësira që të tjerët nuk i kanë, do të më pëlqente të besoja. Me përulësi, por me ambicie, pa megalomani, por duke qenë i hapur dhe konkret, që në televizion dhe në radio nuk më pëlqen të jem i zakonshëm. Se ku punoj, është çështje rrethanore. Vim në pikë. Hajde në pikë. Drejtor artistik i Agon Channel. Kjo dhe më thot dhe nuk më thot ndonjë gjë të madhe. Po nuk është, sepse është një korac elegante për të thënë që, si më thënë, krastës, ndoshta do t'i kërkohet një mendim për 2-3 elemente të karakterit të sepse publiku të thret provokacionin tënd, me cilin të ka njohur që më thotë. Po publiku e di shumë mirë që unë për atë vi. Po natyrisht, edhe po shumë patuksisht të parafuzoheshme. Adi, çfarë do të bësh në Agon Channel? Kjo është pyetja e madhe. Më shpjegove që ka një lëm të madh ku mund vësh dorë e mund t'i afrosh publikut. Ka vakum. Çfarë do bëja dikrasta në Agon Channel? Nuk e di nëse ka vakum. Po ta shohësh me vëmendje, son ka mbi prodhim në Shqipëri. Dhe ka një jemi në situatën kur një njeri i pashkolluar në rrugë me kushtet këtë lidhje, ose të ketë para, ose të ketë fuqi, të shetë mend dhe aty ku ignoranca takon arogancën, nuk ka vend pastaj për njeriu e kulturuar i cili gjithmonë qëndron në hije, pra ndodhin gjëra. Do të kisha, dua të ndaloj për të thënë që vi, dua të vi dhe kam ardhur në Agon Channel për të bërë programe të cilat, duke shfrytzuar energjinë e madhe të rritjes që ka televizioni, fuqinë si me të aparaturave, studiot e mëdha, mbi të gjitha dëshirën e njeriu i cili ka ndërmend dhe e di shumë mirë që televizioni është i shtrenjtë, që për të patur një televizion të mirë, përveç të qenit perfeksionist, duhet të jesh njëri që të jesh i përgatitur të shpenzosh paranë. Për njerëzit dhe për aparaturat dhe për ndërtimet dhe për skenat dhe për të ftuarit dhe për idet. Thënë kjo, vi për të bërë programe të cilat nuk do doja të më shkonin keq, të të bëj ç'është mundur. Formati që i ke lëvruar, rishtar, do guxosh, dua të vazhdoj ashtu sepse vete? Është një program i firmuar, si më thënë, i firmosur nga autori. Është brendi yt. Natyrisht që kam dëshirë që ta potencoj një çik. Natyrisht jap 2-3 elemente, kam një 2 ide brenda programit. Pastaj kam pasur një ide për të sjell pak në diskutimin popullor ata që ne në Shqipëri nuk i kontaktojmë më dot, nuk i njohim dhe për cilët nuk flet njëri, që janë mendjet brillante të shkëlqyera të atyre të them 20 studentëve më të mirë që ka Shqipëria. Ekselenca. Të cilët ekzistojnë diku dhe që duhet vinë në një ide që do duhet ta elaboroj natyrisht edhe me kolegët, edhe me beketin vet. Sepse në mënyrën se si ai do ta shohë me sytë e mendjes,
atëherë do të kuptohet nëse do të apasionohet për ta bërë. Është nuk na ndodh. Dhe në fakt është njëri instiktit, një instikt i pagabuar. Cili do drejtor, cili do drejtori në fakt. Ja kemi shpjeguar me sytë e mendjes atë që ti sheh ai do duhet ta shohë kështu me radhë. Dhe e treta që është shumë e rëndësishme, do më pëlqente, me thënë të drejtën, edhe si një omazh për televizionin e vërtet, për varieten e vërtet, e cila është jo vetëm alitaliana, por është shumë europiane, është shumë shqiptare, na dallon nga serbët, na dallon nga grekët, në këtë sens, shkolla jonë e televizionit, të kisha dashur shumë që të bëja një t'i ktheja të shtunës, varietan, varieten e famshme, por të ndërtuar mirë, të bërë mirë, aty ku nuk këndohet paraqendeja, aty ku nuk bëhet një humor si përfaqësor. Tre formate krasta për të nisur. Unë 33 do të kisha dhënë, po të isha pronar televizioni. Shikon, nuk... Por, realisht... Nuk po e pretendoj këtë, në kuptimin, do më pëlqente dhe dua të bind 2-3 grupe pune që punojnë në mënyrë independente, se pastaj kolegët e tu lodhen, pavarësisht se kujtesën e vizive e artikulimin tënd, e ketë vështirë ta gjesh rreth rrotull, po ti ja u materializon punën që kolegët të bëjnë duke të ndihmuar. Kështu që në këtë mes, prezantimi televiziv si i tillë nuk është që njeriu, si më thën, lodhet jashtëzakonisht shumë dhe si më thën, ai dhe askush tjetër. Adi, ky është një investim. Unë kam referuar të cësë italo-shqiptarë, sepse është si përmarës italian, a i që ndërtojnë kod vështira për median edhe për ekonomin shqiptare, por është dhe shqiptarë, sepse një pjesë rëndësishme stafit dhe është investimi uni, i të gjithëve nësë bashku. Por edhe vet Beketi është shumë shqiptarë. E to është shumë Shqiprin dhe po pret që Shqipria të doj pak. Është më shumë italian apo shqiptar, Beketi? Italian atër kur duhet, shqiptar atër kur duhet, të gjithë kohën në dur. Për mua personalisht ka qenë realizimi një ëndre, të punoj në një televizion me mentalitet italian. Këtu kanë ardhur Barbara Durso, Alessio Vinci kanë bërë programet e tyre. Mediaseti me pjesën e rëndësishme të autorëve ka vënë dorën në disa prej programeve para dhe pas zgjedhjeve dhe gjatë tyre. Është dhe për Adin materializimi një ëndre, i e konsideruar një stil italian i prezantimit pavarësisht vokacionit të ndaj anglosakson dhe unë e di. Këto janë shtysa interesante të mënyrës se si me induksion ke marrë një shkollë të caktuar duke parë. Ne jemi rritur duke parë televizionin italian, e konsideruar një nga shkollat më të mira televizive europiane, që mban akoma natyrisht. Në televizionin vetë ka ndryshuar, si që ka ndryshuar shoqëria në çdo vend. Po, kryqëmur, unë nuk është se, si vetëm pavarësisht se shkolla anglosaksone është e shkëlqyer dhe pa dyshim më e mira në botë. Shkollat janë gjithatë mira. Kështu që unë të them, e shoh Agon Channel me besim, e shoh me dashuri, e shoh me pasion, si do shia në fakt, çdo televizion që dëshiron të dal nga anonimati me një gëzim në atmosferë, jo në mënyrë të hidhur, jo për inat të tjetrit, por për duke e gëzuar rritjen. Kështu që të gjithë bashk, me atë emocionin e fillimeve të televizionit që janë periudat të shkëlqyera, se pastaj kura... Si fillimet e dashuris. Si fillimet e dashuris. Të përvëllon shpirtin nga pasionit, nuk diskutohet. Por, në fakt, është një sfidë edhe për ne, sepse po mësojmë edhe ne një shkollë, si ajo italiane, që vetëm e kemi vëzhguar nga ekranit, tashmë bëjmë pjesë një sfidë e tillë. Me gjithë se sotëm nga italianët, unë dëgjoja dikur Fiorellon, kur bënte një programi, gjithë se në atë kohë bënte një stil programi tipit one man show, të cilin t'i levrova me shumë sukses, e nisën Palatën e Kongreseve, i cili thoshte që suksesin Itali nuk t'a falë kush. Jënë tjerë në njëri burgosur i suksesit. Suksesin në çdo vend botës nuk t'a falë kush. Ka një lloj shqetësimi i Fiorello vetë, sepse Fiorello nuk është në... Nga duke qënë relativisht i ri, tani më a i përshkonë në 50-et e veta, po do me thënë, a i e ndjen presionin që të bëhet në këtë ecjen për para. Dhe kryohet një loj, një mardhënje e quditshme, një bashk burgosje, midis publikut dhe individit, me inatet brëndshme, si ajo punë e dashuris, me ca zënka, me në një këshu, që janë pjese natyrshme. Pyetja jote është pyetje dashamirëse. Nëse unë do t'i japja një përgjigje, për të vërtetës, do ngjaja fodull dhe relativisht jo inteligjent. Por unë dua të të them ty një gjë të rëndësishme. Aman, mos faq njëri jo inteligjent. Kam shumë kurioz. Të mbyje këtë për mua. Nuk na dëgjon kush. Jo, dua në përfundim të kësaj bisede, dua të të them që
Do të duhet të shihet njeriu televiziv qet. Do të duhet të shihet njeriu televiziv me dashuri. Do të duhet njeriu televiziv të mos pranohet kur nuk pëlqehet. Prandaj ka diversitet. Ne punojmë në televizion sepse televizioni është mënyra se si ne jetojmë dhe punojmë. Nuk është, nuk ja kemi rëmbyer dikujt. Nuk më pëlqen, nuk kam qenë kur jam përpjekur të mos jem kur arrogant për të thënë që un jam këtu, s'keni ç'më bëni, dhe tani, kështu që edhe lëvizjet që bëjmë, i bëjmë në kërkim të gëzimit të punës. Natyrisht i bëjmë në kërkim të vlerësimit maksimal. I bëjmë në kërkim të ideve të jashtëzakonshme që na mbushin jetën. I bëjmë sepse ka televizione, si Agon Channel, i cili ka nisur një rrugtim dhe nuk ka qare, si thuhet në Kosovë, pa ecur përpara. Nuk të eci përpara, është mirë që t'jesh në anije. Në cilin do televizion të mirë? Kështu që në këtë mes, jam shumë i kënaqur që jam këtu. Do të bëj gjithë përpjekjet e mia për të punuar me shumë dashuri dhe pasion. Se që vjen rrugës, se që sjell lumi, është një gjë e bukur që ja vlen të shkruhet një libër kur njeriu bëhet 70 vjeç. Po. Kjo është vërtet, ja ke gjetur motivin edhe kësaj gjëje. Megjithse vështirë, unë e imagjinova që në kryetherës të intervistosh intervistuesin numër 1 në Shqipëri, nuk është e lehtë. Më sugjerove po, pak jo, më parë me një term në fund të bisedës, kush të tha që jemi në fund të bisedës? Mund të ishim në fund të përgjigjes së së radhës. Si një pasim topi elegant, çfarë thotë? Elegant, ma ke sinjalin, po dhe dy pyetje ti bëj. Njëra sepse jam e bindur që ka një pjesë të publikut që e përjeton në këtë lloj forme dhe do donte ta dinte. Është një lëvizje e bujshme, Krasta. Lëvizjet e tua të gjitha janë shoqëruar me shumë hilaritet. Në pjesën më të madhe janë përshëndetur sepse Krasta kudo që dali është Krasta, pavarësisht logos. Kem një droj sa do të vogël brenda vetes tënde që do të mobilizohet një lloj kritike, një lloj mini sulm i vogël nga konkurenca. Apo ke vendosur kësaj radhe kritikën, siç ke thënë tek Asho, nuk po e përsëris. Atë që ke thënë pallat kongresit. Pyetja që ti bën është një pyetje e drejtë. I kthehem asaj kolegës që foli për atë fluckën e medias, e cila brenda për brenda amplifikohet, dhe natyrisht ka aty brenda ka pasur siç ka dhe do të ketë gjithmonë ignorant që marrin pushtet dhe uzurpojnë pozicionet. Gjithmonë në zonat drejtuese ka egoist dhe paranoiak të pandrejtshëm të cilët kujtojnë se në çdo moment të kohës ti në gjumin tënd, në shëtitjen tënde, në intervistën tënde, në zhgënjimin tënd ose suksesin tënd jeton për t'i shkatëruar ata. Por është energji kaq e madhe të shpenzosh në fakt analizë për të kuptuar çfarë ndodh në mendje, le të themi jo domosdoshmëri shumë të shëndetshme. Unë dua të them që e dua Vision Plusin. Siç nuk dua ndonjë stacion tjetër televiziv kur situata ka qenë dhe është mathausenesque, me shtypje dhe me një lloj shqetësimi në marrëdhënien e brendshme, që edhe nuk më çudit. E dua dhe jam shumë i lumtur për gjërat që kam bërë. Jeta është e gjatë. Ka lëvizje të sportistëve sulmues, ka kthime, ka ecje përpara, ka një kuptueshmëri të veprimeve jetësore. Ne i kemi kuptuar pronarët, drejtuesit, njerëzit në lëvizjet e tyre. I kemi mirë kuptuar, i kemi falur ndonjëherë. Unë pres që të më mirë kuptojnë, të më falin, në qoftë se ndonjëherë bëjmë ndonjë gjest të pamenduar, dhe natyrisht të më mbështesin, sepse kjo është një jetë relativisht e shkurtër dhe profesionale, ku ka vend për të shkëlqyer, për të punuar për të gjithë. Që në këtë sens ishte përgjigja e pyetjes time. Pyetjes që ti bëre. Përsa i përket pyetjes fundit, ti akoma nuk e ke bërë atë. E kam edhe një ckë. Sepse teksa të dëgjoj, edhe do të rikthehem përsëri aty one man show të famshëm në Pallatin e Kongreseve, sepse pavarësisht se është bërë në mod, në fshinjën e përtej adriatikut në Itali, por edhe në gjithë Europën, që njerëz, aktor, artist, prezantues, njerëz publik të hynë edhe në domenin politik, duke mos ia lënë vetëm politikanit, ti guxove. Edhe me deklaratat forta. Zgjove disa ndërgjigje të fjetura, i hoqe ca kurthe hipokrizie që na rrethonin të gjithëve. Pyetja ime është kjo. Krasta, ti je edhe një njeri politik? Prisht. E shef vetëm një program politik? Jo, jam një... Jo, nuk e shoh, me thënë drejtën. Nuk e kam parë kur. Ka që vërtet është kjo, sa unë kam një gjithë jetën i qetë me veten time. Mirë po, mëndjet e shqiptarve përgjithsisht nuk i kanë mbushur përfundimisht, nuk i kanë ndikuar, dhe themi,
në mënyrë 100% të pastër, mençurisi Katare e Konica nuk i ka ngelur atë krasi si të luftoj për të sqaruar gjërat. Thënë kjo, si një njeri i zakonshëm i këtij vendi, në një moment të caktuar ti kupton që mbas 8 vjetësh, me arritje dhe dështime, sidomos me dështime, dhe me krijimin e një situate pothuaj të papranueshme dhe të pandjeshme nga ana e tyre që do duhet të ndjenin shumë, ti ke ndërmend të thuash diçka. Tani, unë jam në televizion dhe në skenë, e them, e than 1 milion shqiptar duke qenë nëpër qendra pune, nëpër shtëpitë e tyre, nëpër sheshe, shkuan, votuan dhe menduan që rotacioni do të duhej të ishte i drejtë. Pra, në një kuptim, njëri nga shqiptarët që dëshironte të thoshte diçka, paska pasur të drejtë. Natyrisht, unë jam shumë i shqetësuar, si çdo shqiptar i cili ka një ndjeshmëri të lartë kur vjen puna për ke transformimet që mund të psojnë të gjithë kryeministrat, edhe ky që është aktualisht, i cili mund të dalldis, mund të shkojë nëpër limane të kollajta autoritarizmi ose pandjeshmërie ose arrogance. Jam padyshim shumë i shqetësuar. Monitoroj me shumë vëmendje si shqiptar, jo si gazetar, jo si njëri televiziv, jo si njëri që ka një agjendë, jo si njëri që duhet patjetër të mbushi mendin dikujt për të bërë një veprim të caktuar. Po më fal, për çfarë kam ardhur unë në jetë? Për çfarë jetoj unë në këtë vend të mbyll gojën dhe të më vit turp për një mendim që kam në mënyrë absolute jo. Dhe sikur të kisha qenë inxhinier, dhe sikur të kisha qenë një mjek, do kisha folur po kaq hapur, po në mënyrë këtë mënyrë se kjo është karakteriale dhe njeriu nuk ndryshon dhe më vjen shumë mirë që e kam bërë. Dhe o ta bëj prap. Ja ku e bëre programin tënd politik. Pse mendove që pyetjen ta bëra për standardin e tmerrshëm të mediave shqiptare, ku në të njëjtën orë mund të bësh zapping dhe gjen të njëjtat gjëra? Adi, stop. Televizionet janë. Jo, mos ma thuaj përgjigjen. Televizionet janë të ndryshme dhe shpresoj shumë që të jenë të ndryshme. Që dikush me intuit shumë të fortë, thuajse të pagabushme, nuk do të them absolutisht se nuk më pëlqejnë gjërat absolute, ka vënë bazë që ti mund të bësh një emision shumë të mirë politik. Jo atë standard që gabimisht është vendosur në media, por si pas standardit krasta. Nuk e di. Unë them se do t'i qëndroj, më pëlqen, natyrisht më pëlqen dhe politika, kam këndvështrimet të mia, një pjesë me tyre janë subjektive, një pjesë mund t'jenë të gabuara, janë shumë personalizuar, dhe më thënë. Por në pyetjet e mia, përgjithsisht, jam munduar dhe mundohem që të shoh interesin e publikut. Jam shumë vanitoz për të përdorur. Dhe njëkohësisht jam shumë natyrë e pakontrolluar për të mos qenë i cilëtër. Në këtë sens, më pëlqen shumë spektakli, sepse sot në spektakl flitet për politikën, sot në spektakl flitet për jetën e njerëzve. E bënë që lentarë, duke kënduar, duke dhënë mesazhet forta. Që them se aty ku më pëlqen të operoj, do të dua, do të përpiqem, të operoj natyrshëm. Drejtori artistik, ç'mendim kishit për intervistën që u bëra unë sot? Pasi të mbaron. Mirë se erdhe Adi Krasta. Mirë se të gjeta, mirë se të gjeta. Shumë faleminderit për pritjen. Do të shkojmë, do të vim, do të shihemi nëpër koridoret e këtij televizioni që rritet, le ta themi bashkë me ne, sepse ky profesion nuk ditë që se ti në njëjën e dimensioneve dhe eliminimeve. Do më lejosh mua të them një gjë të fundit fare. Patjetër. Natyrisht, televizionet e reja ka nevojë për mbështetje. Ka nevojë për mbështetje për të kuptuar se çfarë në gjendje të bëjnë. Kështu që i për një thirrje publikut, do ta bëja edhe sikur mos punoja në Agon Channel, edhe sikur punoja në çdo vend tjetër. Që kërkoni në Facebook siç e kërkoni frekuencat. Pa flisni dhe me njerëz të tjerë. Ja vlen që të tregojmë se në këtë televizion të pak të përsa kërë që do punoj vetë pastaj, le të bëjshëtëdoj të gjithë të tjere që do marim pjesë, do të bëhet përpjekje serioze për të bërë gjërat mira. Mirë po, nuk duhet jetë këtë televizion, gjithë jetë një televizion në rritje, një televizion përjetësisht në rritje. Këtë televizion ka një traguart, ka një limit, a i limit ka ardhur, dhe është momenti për të bërë gjërat më dha, debi allën. Dhe është televizionin cili do të synoj, le ta themi këtë gjë vetëm tregun shqiptar, por edhe atë ndërkombëtare, për këtë arsye kërkohet nga gjithë ne ta hapim pak mendjen. Jetojmë në një Shqipëri të vogël, po në një botë të madhe. Faleminderit Adi Krasta dhe mirë se na erdhe në Agon Channel. Nderuar televizionistë nga studio e lajmeve, pavarësisht se nuk ishte një intervistë tipike e lajmeve, por po bën lajm sa herë që flitet për Adi Krastën. Aq më tepër që do të jetë drejtori artistik i ardhshëm i këtij televizioni, me minimalisht 3 formate, por jam e bindur që do të na jap kënaqësinë ta shohim edhe në më tepër në ekranet shqiptare. Unë ju ftoj të qëndroni në shoqërinë Agon Channel me programacionin e vim. Bashkëmirëpafshim.